Ja pra jemi tek tek fusha të Toskanës dhe Leda po vozit. Sa dush punoj, dush punoj që dush punoj, ka dole, dush punoj kërën paren. Pështuam tash për të qërës atë lopin ta qif shanonë njëp. Me patent italis, me patent shqipnis, me patent kosovës, me patent, a kine patent tjetër, që të shpullon shpingaft, ka dole. A, ba. Për një minutë të gjysë, nga që të shpia. Edhe këta kam frikë të këtë, së shëllohë, së njëri së delë shpejtë, se... Jo, këtë rrugën e kopit, ja kam njësër më ashtu rahat të të ndihem, a? Pa, shumar. A, mësë që pak u drak. A, shmirë? Bukur shumë. A, va, ngrin këto. Pa. E në të kjerin. It's done. Pa, përfunduam.